Hej goca, mirë se erdhët te kanali im. Atëherë, siç e pat dhe nga titulli, kjo video është një Zara haul, domethënë do ju tregoj disa blerjet e mia që kam bërë online. Ka me ulje, ka dhe te koleksioni të ri, kështu që kemi plot për të treguar, duke qenë se janë shumë, edhe pse un kam dhe tre kutia pa më ardhur. Njëra kuti ka më shumë se 2 javë, por nuk e di se çfarë ka. Madje e kanë marrë kurierët, por që nuk është se e kanë njoftimi që ta marrë unë, do të më marrin mua. Nuk e di pse, por marrë sa kam parë unë tek zyrat, janë plot me kutia të Zarës, kështu që ndoshta dhe janë ngatrime dhe nuk i gjejnë dot në kohën e duhur. Gjithsesi, le të fillojmë. Sigur thajmë gjithmonë që kjo video është e preferuara juaj dhe gjithashtu e imja. Do me shihin një shpesh duke lëvizur, nuk rri dot në një vend, kështu që të fillojmë. Atëherë, kutia e parë, po tregoj këto që ka marrë të koleksionit të ri në pak, pastaj me ulja. Do e filloj nga preferuara ime. Është kjo gjaketa. Kjo është vërtet e bukur. Ja. Ka këto kopset në gol, si vintit. Shkojni. Është kjo blusat që ndoshta para 2 vitesh nuk do gëzoja ta blija, por tani që kam filluar të lëviz dhe me ngjyrat dhe mendoj se më shkon, makinë thonë që më shkon kjo bluja. Si kjo blu kam edhe një kostum tjetër, sportiv, dhe më ka pëlqyer shumë. Thash pse jo ta mendoja dhe në gjaketë. Edhe pse kam thonë që nuk blej më gjaketa, jam full me gjaketa dhe sinqerisht nuk e di se nga do i qoj, nga do i vë. Tani garderoba ime ka dalë vërtet jashtë kontrolli, është plot gjithandej. Dhe keqja ime është se unë ato që e blej e dua ta kem. Edhe pse nuk i bie rralla për ta veshur, dua ta kem aty. Por që tani ka filluar sërzisht të dalë jashtë situatë e gjithë kjo puna në rroba, të bje ka shumë. Më pëlqen, nuk është stili shumë imi, pasi kalon dhe pak klasik, duke qënë se ka këtë prerje në mbrapa, dhe nuk e di, mua më pëlqen, mendoj se më shkon, dhe thash pse jo të kem dhe diçka më serioze se sa këto oversize, 2-3 numra më të mdhej, që rrinë shumë të gjëra të gjata, mendova të kem dhe diçka të tjilë. Dhe kjo kushtoj, unë doja u them çmimet që juve t'i dini, t'i keni parasysh nëse ju përshtatet për ta blerë. Kjo shkoi 65.900. Atëherë, kjo ishte gjaketa, ndërsa bleja tjetër është ky mini fundi. Unë thjesht i kam dhënë një provë, nuk është se i kam provuar, është hera parë që po i provoj, tani që ja u tregoj. Ky ka një material, shikojni pak, është si është i trashë, domethënë nuk është thjesht se ka teksturën. Nuk e di, momentin që unë prosita gjaketën, më erdhi diçka e tillë, një kombinim i tillë, ta përshtatja me këtë ngjyrën. Edhe me një t-shirt të bardhë, mendoj se shkon. Por gjithsesi më pëlqeu, pasi të gjitha mini fundet i kam lëkura. Thash të kem dhe një të tillë, edhe në çmim ishte 28, mora masën L, që të mrije më mirë lëshëm se sa ngushtë, nuk i duroj dot. Dhe gjatësia them është okay. E vesh me atlete, me qizme, me geta, me gjaketa, do t'a vesh me shumë gjëra. Dhe kombinimet, sigurisht doja të rgoj një Instagram. Ato që nuk me ndjekin, më të arroni, të tifoni, të Alda Roa. Dhe kjo është e fundit me këtë kuti. Janë një palë gjinse, do thoni ju prap gjinse. Është shumë vërtet, shpresoj që mos ta shohë Rogerti këtë
këtë video. Mendoja që një palë gjinse të tila në këtë loj, në këtë blum erë, dëmë thënë, jo shumë të erë, të nga disi si ta them, por që në këtë loj blum nuk është se kam një palë të tila, i kam të gjitha të hapra, si kjo bluja, kam 5-6 palë të tila dhe jo të tila. Edhe mendova se me dueshim, pasi me pëlqeu dhe modeli, kam dhe një palë të tjera në këtë ngjyrën që ju tregova, por në këtë modelin me të qarën këtu dhe të gjyra në fund të gjata. Po e provoj dhe po ju tregoj që të dukej më mirë, më pëlqeu dhe kjo. Ky tegeli këtu që vjen brapa, mendoj që nxjerrin mirë. Këto ishin 40.000 lekë, ajsa të para. Edhe mendoj se me duheshin i mora. Tani ne të gjitha gjërat që blejmë mendojmë se na duhen, por gjysma e gjërave janë gjëra që i mbajmë aty për një moment të dy dhe nuk e di se kur i del ai momenti i dytë. Nuk e di fare. Atëherë, kalojmë tek blerjet tjera. Këto janë disa pantallona të shkurtra, i kam marrë në ofertë. Mora këto, nuk i kam një palë të tilla, janë më të gjata se normale që unë i kam përdorë më përpara. Më pëlqeu kjo bluja, më pëlqeu që janë të grisura në këtë mënyrën. Nuk i kam provuar me thënë të drejtën, por që mendoj se do më rrini. Duheshin një palë të tilla dhe pse jo, i mora vetëm 13.000 lekë. Dhe jam shumë e lumtur për këtë blerje. Të tjerat janë më të shkurtra, janë ngjyrë më të hapur. Dhe këto ishin në ofertë 13.000 lekë. Me duhen pasi të gjitha masat që kam unë të gjinset e vitit të kaluar i kam më të mëdha. Mendoj se me duhen. Këto janë këto, janë më të holla dhe më pëlqejnë se janë si në jeshile, e mbyllur, ushtarake dhe janë si të gjëra në fund. Me pëlqen shumë një stil i tillë dhe pse jo kur janë në ofertë, vera do sa më shumë sasi që të ndrojmë për ditë, i mora dhe këto 13.000 lekë. Kaloj tek qesja tjetër, gjithashtu janë të gjitha në ofertë. Këtu kam dy palstreqe, të dyja i kam veshur dhe kam bërë një foto në Instagram, por gjithsesi po ja u tregoj. Janë këto streqet latex që janë me shkëlqim, ngjajnë bukur dhe nuk vishen gjatë gjithë kohës, nuk janë të rehatshme fare mendoj unë dhe janë pak të sikleshme nga që bëjmë. Por gjithsesi janë shumë të bukura për të kombinuar. Unë i kisha dhe një palë të tilla, por nuk ria do të pa i marrë dhe një palë tjera. Nuk e di se çfarë ndodh me mua. Me pëlqeu detaj i zinxhirit që kishte këtu. Edhe u i mora masën L dhe këtu i mora 13.000 lekë. Kështu që prandaj ndoshta ku një më thash ti marr edhe një palë tjera ti kem aty. Të tjerat janë këto streqet. Unë nuk para vesh streqet, e jem e sinqert, por kur kanë ndonjë model të veçantë siç janë këto, që kanë të qarën këtu para, nuk e di nëse e dalloni. Më pëlqejnë, ka një material të ftohtë për tani, më thënë drejtë, se a di që unë i vesha kam ngrirë dhe ka në formë lastiku. Kjo, do thoja, këto janë streqet e saj bluzës që unë ju kam treguar tek një tjetër Zara haul që është me shpinë jashtë dhe janë set, të dyja bashkë. I mora masën medium dhe këto në ofertë 13.000 lekë dhe thash pse jo, po i marrë ti kema aty nëse do i vesh në njëherë. Por gjithsesi i vesha dhe mendoj se do t'i vesh sërisht. Edhe me tregojmë pak të dobët këto. Deri sa të fillojmë dietën dhe palestrën dhe të dobësojmë. Si që bëjmë gjithë. Në fundin e sezonit të gjimrit, fillojmë palestrën me rapë. Atëherë, po të regoj dhe dy kënaqësi të vogla. Kjo është një soj, po ishin në fund të qesës dhe janë rrullur pak. Kam plot, por plot kënaqësi të bardha, buzë e gjitha,
Por që gjithmonë kur shikoj mendoj se me duan. Këtë e mora 7000, 8000 e mora me këtë vënë. Mendoj se kjo në verë, kur je nxirr, ngjan bukur si para, si këtej dhe kjo pjesa që është me tyl këtu. Më pëlqeu dhe thash, pse jo, po e marr, ta kem aty. Nuk është kur shumë një kanatiere e bardh. Gjithashtu, mora dhe këtë mini, si të thoj, crop topin e vogël. Kjo është si DV. Ka këtë materialin e but. Dhe sigurisht me pëlqeu ngjyra. Dhe thash, pse jo, mund ta vesh me ndonjë gjaket, me ndonjë këmish sipër. Mund t'ja gjej anën, kështu që thash le ta marr, me qënë se ishte edhe në ofert 5000 lekë. Tja. Atëherë, mbaruam tek pjesa e rrobave, do fillojmë tek këpucat. Ka marr një palë këpuc Leila. Jo, sorry, vishnje. Po, vishnje. Shikoje. Jam shumë e lumtur që gjeta këtë formën. Sinqerisht kërkoja një formë të tillë, majën që vjen kështu dhe takën që vjen kaq e trashë dhe në këtë formë, pasi unë nuk është se përdor shumë taka dhe ato që dua t'i kem të rehatshme. Ama, unë këto i mora 39-ta, se nuk ishte më, ishte numri i fundit që ishte gjendje dhe këto ishin të fundit. Dhe i mora në ofertë. Jam shumë e lumtur. I mora 20000 lekë, është një blerë vërtet, vërtet e zgjuar që duhej ta kishit bërë dhe ju, nëse do i kishit parë, janë lëkurë nga brenda dhe nga jashtë. Më pëlqen shumë, po shumë forma që ka dhe ngjyra vishnje që unë nuk e kam. Sinqerisht, kam gjitha çizmet i kam të zeza dhe nuk e di pse bëj koleksionin e çizmeve vetëm të zeza. Dhe nuk kam as me taka, i kam të gjitha me gomë të trash, të rehatshme, dhe blerit i bëj vërtet ashtu si që ndje më nërhat. Por gjithsesi me duhe është një palë, qizme ta, me takë. Dhe jam shumë e lumtur për këto, se i gjeta dhe në ofertë. Ok, lëm këto. Të tjera janë një palë sandale që jam po ashtu shumë e lumtur se është numri im, është stili im, është gjithçka brenda, edhe sigurisht dhe çmimi është shumë po shumë i mirë. I kam marrë me ofertë 15000 lekë. Oh my god, jam shumë e lumtur se këto mund t'i vesh nga pranvera deri në fund të verës, janë me këtë stilin kështu. Mund t'i vesh me jeanse të gjata, me jeanse të shkurtra, pantallona të shkurtër. Mund t'i vesh me fund, me gjithçka mund t'i vesh, të zeza po që futen me çdo gjë. Janë kaq të bukura dhe jam kaq e lumtur që unë i gjeta këto në ofertë. Në fakt, edhe mos të ishin në ofertë, këtë stil do e merja, janë shumë të bukura. Shikojeni. Janë vërtet të bukra, edhe sidomos verës që nxjet këmba me këtë të zezën, me gjinse, sa bukur që duket. E imaginova që ta një se si të dukeshin atërë. Jam shumë e lumtur se më përpara nuk bleja gjëra, kur isha në dimër, gjëra vere, nuk e di pse, nga që është ftohtë dhe nuk të jep ndjesin që ti blesh, ama momentin që vjen vera, se pranvera, ngroh koha, ngrohet, ti vërtet të gjenden para këto, pasi koleksioni i ri që del, janë shumë të shtrenjta dhe mendoj se është një zgjidhje shumë e mirë që ti të blesh në dimër në ofertë për verën. Sidomos të gjërat bazike si që janë këto. Se fundja fundit moda rrotullohet, një palë sandalet e zeza do të dalin gjithsesi, edhe në qëse s'del me këto do dalin me më shumë ose më pak. Kështu që bazike duhen marrë gjithmonë. Kam marrë dhe një palë shapka në ofertë. Janë këto që dollën që vjet në verë, ishin në tre ngjyra, ishin në beige, në blu, që është kjo, dhe në të zezë.
Por që nuk i bleva, ishin 20.000 lekë dhe thash nuk po harxhoj për shapka 20.000 lekë, se mua me prishen shumë shpejt, nuk i përdor më shumë se një sezon ose dy maksimumi, dhe thash që nuk po i marr. Pasi kisha marr një palë tjera në këtë ngjyrën. Dhe kur i par që kishin shkuar 15.000 lekë, thash, wow, patjetër që do t'i marr, sepse në përditshmëri duhen shumë shapka, sidomos në verë, se djersitën, këmbët, ti ndron sipas outfiteve dhe edhe nëse unë nuk do i kombinoj farin si kaq që unë do t'i vesh në përditshmërinë, se janë shumë praktike, se janë shumë të sheshta. Edhe janë lëkurë, kështu që është një tjetër blerje e zgjuar nga unë. Zgjuar, po, pse jo, ku janë ofertë, mos i marrim. Atëherë, duhet të qaroj që edhe në pakon tjetër që do vije, gjysma e në ofertë, jo gjysma, do thoj gjitha, kam dhe dy palë shapka tjera, një palë këpucë, së mbaj më në më, se qëfar kam tjetër, i palë tuta për rojin, qëfar kam tjetër për të veshur, nuk mbaj më të. Qisë si, do bëj një video tjetër tja u të regoj dhe ato. Këto besoj se janë të fundit dhe jo me pak të rëndësishme. Janë një palë sandale me taka që po ashtu unë i mora në ofertë 20.000 lekë dhe ishte numri i fundit. Unë që kam numrin e madhë që më kap 39, 20 dhe 21 ishin do njëherë nga prerja varët kjo, por që vërtet jam e fatë se kam mësi zgjedhja, ti mund të blesh shumë në ofertë, sepse pjesa më madhe ka numërin 37-38. Janë këto sandale që rrinë shumë bukur, përshtaten me çdo lloj veshje, janë me një takë të vogël që e dini ju, se unë nuk rrim me takat e larta dhe kur gjej takat të vogla dhe të rehatshme, jam shumë e lumtur, kështu që është një tjetër blerje, vërtet e lumtur për mua. Me pëlqyen që kur kanë dalur, por që kur i mora në ofertë, ishte akoma një blerje më lumtur për mua. Atëherë, të gjitha gjërat që kam marrë te Zara ishin këto, dhe mezi prej të ndaj dhe blerje tjera që unë kam bërë, nuk e di çfarë më kapi fundin janarit, e hap çdo ditë faqen, them, qëfar me duhet, qëfar nuk me duhet, në është bërë vërtet se mundje dhe jo vetë mua, shikoj që pjesa më e madhe tani janë fiksuar shumë me Zarën. Do doja shumë të ishte edhe një brand tjetër, po kaq i bukur sa Zara dhe po kaq lirë sa Zara, që ne të kemi mundësi zgjedhje dhe jo të mbetemi vetëm të Zara. Do thoni ju kemi Bershkën, Stradivarius, Pull&Bear e këto, por ju gjithmonë unë gjej ato që më përshtatën. Më shumë blerët e mia janë tek Zara, duke qenë se tani e kemi pak më të kufizuar për të dalë për të blerë, si ko, them që Zara që ka opcionin, ka webim, ne mund t'i marrim më kollaj online dhe mund t'i blejmë, mund blejmë më shumë tek Zara. Tu ndorë dhe nuk ridot pa blerë dhe nuk e di se çfarë ka ndodhur, por që jemi bërë shumë të fiksuar. Dhe është nga situata që jemi dhe gjejmë të vetme mënyrë për të arktuar dhe për të hequr të gjithë streset dhe lodhjen. Do shta? Ok, komentoni këtu poshtë dhe me thoni a i dhe ju Zara addicted si kur unë dhe me si shumë të tjera. Kështu që komentoni këtu poshtë, me thoni cila ju pëlqeu më shumë. Mezi pres dhe kutia tjera që ti ndaj me juve në videon tjetër. Kështu që deri atëherë do ju them mirë pafshim dhe më sarroni të bëni subscribe, like, comment.